Qikus të ndëruar të emisionit Kushia Show, po e shini kemi orë në Tiran dhe gjindemi tek një zyre një miku tim të vjetër, të kamoqëm. Me neve sonte të musafir është Hoxh Ahmet Kalaja, miku jemi moqëm. Faleminderit dhe juve për vizitën. Faktikisht është vërtet që jemi miq të vjetër, po më shumë jemi miq virtual dhe kemi pas komunikim të kamoqëm së bashku. Po, zote bërë kismet që tani në Ramazan, në koha gjerimit, bashkohemi dhe takohemi. Falemderit shumë, unë falemderit shumë edhe për lutit që i bën her pasere për mua dhe për gjithë popullin të unë shqiptarë. Kemi për detyrë, është puna Hoxhës kjo është. Zote Trui, falemderit shumë. Amin, falemderit. Falemderit dhe për mundësinë që na dhoi, pas ke një zyre kogjat bukur. Falemderit, falemderit. Si po e kalon Ramazanin, Hoxhë? Të drejtën është shumë mirë për shumë arsye. Një nga arsyet është se edhe koha shishur Zotit ka qenë goxha komode, do të thonë nuk është se ka pas vap apo ka pas shqetësime, po falënderit Zotit edhe xhamat edhe besimtar ka pas një rini shumë të theksuar, do të thonë rini studentore e cila do të thonë është shtuar shumë. Ne u bë një kohë gjatë që nuk po faleshim trotuar, sot është hera e parë që po falemi në trotuar, do më thonë, xhamia e mbushur, oborri mbas xhamis afërsisht 300 metra katror i mbushur dhe jemi detyruar të dalim në trotuar, pra të falemi për herë të parë këtë Ramazan rrugë kryesore. Gjë që tregon se ka pruri dhe ka pas efekte të mira, do më thonë, ka pas reflektime, shqyqyr Zotit. Po që po e fillojmë nga e para, cili është misioni dhe qëllimi i njerit në këtu? Kemi orën vetëm për mos provu nga Zoti apo kemi një mision të caktuar? Faktikisht këtë e ka përmend Zoti shumë qartë në Kur'an, kur tha se njeriu e bëri me këmbës të tij në tokë. Pra, domethënë, ne kemi një mision të dyzuar. Misioni i parë ose pjesa e parë e këtij misioni është që ne të jemi mirënjohës ndaj atij që na solli. Dhe pjesa e dytë e këtij misioni është që ne të rregullojmë dhe përmirësojmë jetën në tokë. Sprova është pjesë e të jetuarit në tokë, pra nuk ka njëri që shpëton sprovës. Profetet e Zotit që kanë qenë më dashurit e Zotit, më të mirët njerëz, Zoti i ka sprovuar dhe shumë fort biles. Po kështu edhe njerëzit mbar, domethënë patjetër që duhet sprovohen. Pra sprova është pjesë e jetës, edhe jeta nuk ka kuptim ndonjëherë pa sprova. Kështu që njeriu është si puna e atij njeriu që si puna e atij që i ofrohet diçka po nuk ja din vlerën. Atëherë duhet ta humbi për një kohë që të kuptojë vlerën asaj që ka humbur. Kështu edhe puna e njeriu me sprovat. Ndonjëherë sprovat na ndërgjegjësojnë dhe na bëjnë që të reflektojmë për gjërat që kemi, çfarë vlere kanë ose për gjërat që nuk ua ditëm vlerën mbasi na humbën që si më thon herë tjetër të jemi më të kujdesshëm. Por është qëllimi edhe misioni i njeriu edhe puna, edhe dashuria, rregullimi i jetës në tokë. Pra ne jemi, si më thon, ne jemi halifetullah filard, pra ne jemi mëkëmësit e Zotit në tokë. Pra ne duhet të rregullojmë jetën në tokë, duhet të jemi rregullues të jetës në tokë. Pra puna, këtu futet jeta, këtu futet martesa, këtu futet familja, këtu futet korrektesa, këtu futet sjellja e mirë. Pra kjo është detyra e njerëzit. Pra të njohë Zotin dhe të jetë mirë me Zotin, po të jetë i mirë edhe me jetën, me ambientin, me mjedisin, me shoqërinë, me vllaznin, me familjen, brenda familjes, me punën, korrektësia në jetë, me përgjegjësitë dhe detyrat që marrin përsipër. Domethënë është një mision i dyzuar, pra edhe në raport me Zotin, po edhe në raport me jetën. Pra, domethënë një njeri nuk mund të justifikohet se un jam mirë me Zotin dhe s'm'intereson jeta. Jo, ti je obliguar edhe jetën ta rregullosh në tokë. Pra nuk mund të mjaftohesh ti që dëgjon un njoh Zotin apo besoj në Zot. Jo, duhet patjetër të jesh rregullator në tokë. Pra njerëzit janë në tokë ose rregullator ose le të themi jo rregullator. Ne jemi të obliguar me qenë rregullator. Me qenë rregullator nuk është e lehtë. Me qenë rregull është e lehtë. Me qenë rregullator nuk është e lehtë. Ti jesh i mirë është e lehtë, ti jesh përmirësues nuk është e lehtë. Profetët e Zotit kanë qenë rregullator, profetët e Zotit kanë qenë përmirësues. Besimtari i mirë jeton si përmirësues, jeton si rregullator dhe jo thjesht un jam rregull. Jo, ne duhet të jemi në rregull, po të mundohemi që edhe shoqëria që është pranë nesh të jetë në rregull. Për neve sigurisht që ka një botë dytë. Është një dynjë tjetër që thonë besimtarët. Botë tjetër. Po për kafshët shkojnë kafshët pas vdekjes. Raporti i besimtarit me botën tjetër ne duhet të dim se Islami ka gjetë atë një ekuilibër shumë interesant. Pra, ne nuk jemi të atill që themi ka botë tjetër dhe nuk na intereson jeta e kësaj bote. Kjo është gabim dhe nuk e thot askund feja këtë gjë. Madje muslimanët kur shkojnë në Qabe, që rrotullohen rreth Qabes, që është le të themi zemra e Islamit në botë, Qabja, ne atje bëjmë një dua që mund të tingëllojë çuditshëm. Themi Rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. O Zot, na jep të mirë në këtë botë
të mira në botën tjetër. Pra, ne lutemi edhe për këtë botë, pra një besimtar i mirë mund të jetojë mirë edhe në jetën e kësaj bote, një besimtar i mirë mund të kalojë mirë edhe në jetën e kësaj bote. Këtë tash si parantezë. Pjesa tjetër, besimi në botën tjetër nuk është thjesht që e themi ne, çdo fe, çdo besim e ka këtë pjesën e besimit në botën tjetër. Dhe normalisht duke besuar botën tjetër, njëri i plotësohet, le të themi, skenari i jetës. Sepse në jetën e kësaj bote të mirët vdesin dhe të këqijt vdesin, pa ka mbet diçka pa plotësuar. Pse duhet të jetë i miri mirë dhe si ka mundësi që ky i keq nuk po ndëshkohet, prit se ka dhe i botë tjetër. Kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet ta kërkojmë të drejtën, kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet të revoltohemi kur është për të revoltuar, por në fund fare nuk duhet të harrojmë se një ditë do të dalim përpara Zotit. Okej, e kalojmë këtë fazë. Ne besojmë botën tjetër sepse themi Zoti është i plotfuqishëm për gjithçka. Ai që krijoi këtë botë dhe gjithçka ka të mundur që njeriu ta rikthejë edhe një herë. Le të vinë tek pyetja. Çfarë do bëhet me kafshët? Kafshët, thot profeti alayhis salam, përpara se të fillojë gjyqi, le të themi, i madh me njerëzit, Zoti i madh do t'i bëjë njerëzit që të shohin larjen e haqeve mes kafshëve, mes njëra tjetrës. Pastaj Zoti ju thot bëhuni dhe dhe kthehen dhe, pra nuk ka xhenet dhe xhenem për kafshët. Xheneti dhe xhenemi është vetëm për njerëzit edhe për xhindët. Ndërsa kafshët nuk thjesht ajo është një moment që Zoti i madh do t'ju japi, le të themi, një mësim njerëzve që drejtësia ime edhe tek kafshët është e padiskutueshme, jo më kur të vim tek njerëz. Po shpeshherë është përmend, domethënë prej besimtarëve, por edhe prej neve këtu në popull që domethënë çdo gjë është e caktuar prej Zotit. Po, është e shkruar prej Zotit. Po. Po besim pa besimtarët faktikisht kopën edhe thonë pse ne duhet të gjikohemi, që jemi pa besimtarë në këtë botë, kur ndoshta e kemi caktuar dhe shkruar prej Zotit me çem pa besimtarë. Është shumë sakt kjo si këndvështrim. Shumë sakt, por këtu ka një keq kuptim dhe keq interpretim. Kur themi ne është e shkruar nga Zoti, ne muslimanët nuk kuptojmë, është e shkruar nga Zoti çdo gjë që do të bëjë njeriu përpara se ai ta bëjë. Pra, është shkruar ajo që Zoti e ka ditë që ne do të bëjmë, jo diçka tjetër nga ajo që ne do të bëjmë. Është shkruar nga Zoti ajo që Zoti e ka ditë se ne do ta bëjmë. Përndryshe, çka kuptimi ka xheneti, pra parajsa apo ferri? Çka kuptimi ka që ne themi që njeriu duhet të bëjë apo s'duhet të bëjë? Nëse unë jam shkruar dhe më është vullosur që do të cilëm si gjenetli, përse po më shpërblen? Nëse për mua është shkruar se unë jam për zjarë, për shfar po më dënon? Njëriju nuk është robot, njëriju nuk është kompjuter. Zotit thotë në Kuran, njëriju të ja kemi bërë të qartë të dyja rrugët. Kusht të dojë të besoj dhe kusht të dojë të mohoj? Pra është thënë Kuran, po të donë të Zotit thotë, i kishte bërë të gjithë njerëzit besimtarë, po çfarë i ka lënë të lirë? Pra ne besojmë si njëri ka liri të plotë për atë që bënë. A, Zotit këtë e ka ditë, se nuk do të priste Zotit sot që do të bëjë Sadriu Muhamedin që të takohen për herë të parë nga virtualisht në vizualisht. A, Zotit e ka ditë këtë gjë dhe është shkruar kjo punë. Ama ti, kur ke ardhur, ke ardhur me dëshirë, me koshient, je koordinuar me stafin dhe ka. Edhe unë me shumë koshient, me shumë dëshirë, të kam mirë prit edhe jam shumë i lumtur që jemi bashkë. Pra ideja cila është, pra Zoti ka shkruar atë që njerëzit do të bënin. Dhe nuk ka vullosur Zoti një fat, si që deshi Zoti, pa vërstisht se dëshirat e njerëzve në jetë mund të ishin ndryshe. Sepse nuk do të kishte kuptim, atëherë përse erdhën profetët, përse ka parajs, përse ka llogari, është njësoj sikur ti thuash dikujt, për shembull, ti vesh pistoletën kokë dhe ti thua vritë filan person. Dhe ai e vrau, dhe ti thua e vrave maskara, ti do të dënohesh. Po çfarë faji kishte ky? Ose rasti tjetër, ja vend dikujt pistoletën në kokë dhe i thua i jepi lek filanit bamirësi. Dhe ai dha, e shumë mirë do të shpërblej. S'ka kuptim. Pra njeriu është i lirë dhe por themi ne ka shkruar Zoti, pra është shkruar çdo gjë. Do të jep llogari vetëm për atë që është i lirë. Absolutisht. Jo, ti jep llogari për atë që bën dhe ti je i lirë në atë që bën. Pra një njerëz që vjen në xhami nuk e tërheq dikush. Po edhe njëri që zgjen, nuk është e shtyn dikush. Pra njëri e vendos vetë në koshiencën e ti. Po që pajtuesh me teorinë e deizmit? Jo, ne besojmë, ne muslimanët besojmë se çdo gjë, çdo detaj jetës, nga aja, fillimi, deri në ditën e kiametit, është e menaxhuar nga Zoti i gjithësisë. Nëmër që Zoti ka vendosur rregulla se si funksionojnë gjërat, po është në mbikëqyrjen e Zotit. Për këtë arsye është një ajet në Kur'an që quhet ajeti Kursi. Ajeti Kursi çfarë thotë në fund fare? Thot, wala je uduhu, ose të zbidova, përdohet në Kosovë dhe në Macedoninë e Veriut. Wala je uduhu, hifdhuhu ma, wa huwa al-aliyyul azim. Për Zotin nuk është mund as lodhje që të kujdeset për botën që ai ka krijuar. Për kundra, Zotin e ka të letë dhe, si që tha në surën e Rahman, ku lejom në uafishan, qdo ditë Zotin menagjon jetën dhe botën e njerëzve. Për gjithë skeptikët hoqë që më kanë zitë me bo këtë pyetje, thojnë që njeriu e krijoi Zoti.
por Zotin nuk ka nevoj për kriju, sepse kriusi nuk kriot. A i veshme tash ka qenë, gjithmon ka qenë, do tjetë është. Por, a ka mundësi që tjetë e njëjtë edhe për universin? Që tjetë këtë qenë i kriuar vetë, mështë këtë pas nevoj për krius? Nëse ne do të shohim sot një shpi të bukur, edhe të mrekullueshme me o barë dhe me gjithë shka, a mund të themi që kjo është bërë vetë vetë jo? Si mund thot një jupun e versin me të gjitha? Dhe nuk qëndron e njëjtë asik të Zotis, po ashtu edhe të universi? Jo, sepse universi është krijes, është diçka e krijuar. Pra, universi është një mori ligjesh perfekte. Ligjet e përbëjnë universin, ligjvënd se cili është. Është njësoj si kur thua, unë pranoj ligjin, por nuk pranoj që ka pas një shkrues të këtij ligji apo një bërës të këtij ligji. Kështu që universi është ligj. Po mbi këtë ligj është ligjvënd, siç është Zoti. Si është Zoti. Kështu që universi e ka një pikë fillestare. E ka një pikë fillestare. Kështu që patjetër ka një krijues, i cili e menaxhon dhe do ta menaxhojë deri në ditëmetet. Ka gjë të bukur Kurani që flet për universin, që është zbuluar edhe në shekullin e 18 nëpërmjet Hubble-it, nëpërmjet teleskopit Hubble, është zbuluar fakti i zgjerimit të universit. Ndërkohë që Zoti këtë e ka thënë Kurani para 15 shekujsh, thotë Zoti, ne e krijuam qiellin dhe ne vazhdimisht e zgjerojmë atë. Pra teoria më e fundit shkencore mbi universin është zgjerimi i tejskajshëm i universit. Ndërkohë që këtë Kurani ka thënë para 15 shekujsh. E shumë gjëra tjera ka thënë Kurani. Sigurisht. Ne shqiptarët si popull jemi ndër popujt më të vjetër në botë. Pra orën e kemi për pellazve dhe shuhemi për popujt më të vjetër në botë. Dhe pellazve thuhet që janë brezi 12 nga djali i Nuhut alayhi salatu sallam. Këtu deshta më dal. A mendon se ka pasur mundësi që ndonjëri prej profetëve ta ketë prej orën e shqiptare? Nuk ka përjashtim, nuk bën përjashtim, Zoti thot në Kur'an, në çdo popull kemi çuar të dërguar. Për shembull, cili ka mund të jetë? Nuk është kusht që profetët kanë qenë arab apo turq apo të kanë qenë evropian apo aziatik. Pra, a përmendet ndonjë vend që ka qenë ai profet me prejordhe? Nuk përmendet, për shembull. Nuk përmendet diku, por nuk përjashtohet, si fakt, nuk përjashtohet. Nuk përjashtohet, mund të ketë qenë. Po jo specifikisht ky për shembull. Jo, nuk ka diçka specifike, nuk ka. Pelon pak, po dalmi tek temat e nxehta, raporti burr-grua. A, bismillah. Bismillah. Kjo te jo është të nëzirë, sigurisht. Shpesher... Po jemi dhe në Ramazan, ta në mund. Jemi në Ramazan. Shpesher... Ta këshim lonë mas iftarë. Shpesher thujnë që burë dhe gruja kanë barazi gjinurë në fenë islame, por me që kanë barazi gjinurë, pse nuk patë gjithë kësa histori një pejgamber e femër? Është gabim që thuhet burri dhe gruaja në islam ose islami fton apo promovon barazi gjinore. Në islam nuk ekziston barazi gjinore. Në islam ka drejtësi gjinore. Drejtësi gjinore. Drejtësi gjinore. Pra, ne jemi meshkuj dhe jetojmë. Femra ka natyrën në saj. Nuk mund ngarkohet femra me detyrat, me disa detyra që nuk i bën mashkullit, po edhe ne si meshkuj nuk mund të bëjmë ca gjëra të mrekullueshme dhe të bukura që bën femrat. Po pse s'ka pas një pejgamberë femra? Do thotë kjo që Zoti do meshkujt më shumë? Jo, nuk ka lidhje, kjo është tek përgjësia, sepse femra në përgjësi ka qenë, le të themi, pjesa e dytë e shtëpisë, e familjes. Do thotë femra ka të përmuajshmet. Çfarë do të bëj femra? Është profete, është me të përmuajshmet. Do të flasë me Zotin, do të shpalli, po është me të përmuajshmet, femra me të përmuajshmet. Është shtatzën, do të lindi, do të rrit 40 ditë duke pritur që të pastrohet. Pra, janë disa gjëra që nuk e bëjnë femrën për të qenë, le të themi, lidere e shpalljes apo e revelatës apo e zbulesës hyjnore të Zotit në tokë. Por ne nuk po jashtojmë rastin që Zoti të ketë inspiruar disa femra në historinë e njerëzimit. I ka inspiruar, pra i ka sjellë, le të themi, një lloj informacioni, siç ka ndodhur për shembull me Marin, nënën e Jezusit, Meriemen, siç ka ndodhur me nënën e Musait, siç e përmend Zoti në Kur'an, ne i shpallëm nënës e Musait, pra e inspiruam, jo se ishte profete. Pra në momente të caktuara edhe femrat Zoti i udhëzon. Për këtë arsye ka raste që femra mund të jetë shumë më e mençur dhe shumë më e qelluar në një qendrim që mban sesa një mori meshkujsh. Për shembull, do të jap një rast nga jeta e profetit Alayhis salatu wassalam. Profeti ishte në një rast në vendin e quajtur Hudaybia, është një vend atje mes Mekës dhe Medinës. Dhe ju thot njerëzve, nga që i dhujtarët i ndaluan për të bërë umren, ju thot do të heqim rrobat e ihramit, do të therim devet, edhe do të kthehemi në Medinë. Mirë po, kjo për sahabët ishte shumë rëndë, sa ta ishin njësë me njetin për shkun qabët, tani, këta po i kthejnë brapsh. Edhe s'po zbaton të asë njëri urdrin e profetit. Profeti u mërzit shumë. Futet në qadrë dhe i thot bashkëshorët e sti, në nëzbesimtarve, i thot me që kuptoj unë, po i vjen fundi këti ymeti. I tha, pse ajo, pse o profeti Zotit?
Po unë i urdhëroj ta njerëzit për diçka dhe s'po mbinden. Tha o profeti Zotit, bëje ti i pari, edhe do të binden. Doli profeti nga çadra dhe e hoqi i pari. I shkurtoi flokët i pari, theri në vend e tij i pari, filluan të gjithë njerëzit. Mirë, po kjo ishte situatë shumë sikletshme ose kemi rastin e shpalljes për herë të parë. Profeti Alayhiselam si tha Hatixhes, i tha Hatixhe, i tha, më duket se më kanë zënë xhind. Sa i nuk e dinte shpallja, profecia, Xhibril nuk dinte, tha, më duket se më kanë zënë xhind. I tha, jo, i tha, ty nuk të zënë xhind, sepse ti ndihmon varfrin, ti kujdesesh për jetimin, ti i jep zanat atij që s'ka zanat, ti e respekton dhe vlerëson mikun, por unë këshilloj, tha, që shkojmë tek djali xhaxhait tim, tek Waraka ibn Nawfal, ishte një njeri aty i lexuar, ta pyesim atë. Po shkum të guare ka Ibn Nawfal, pra djali i Xhaxhait Hatixhes, pas shortes ti, i thaj, nëse kjo që thua ti është e vërtet, ty të ka ardhur drita që i ka ardhur dhe Mojsiut, Musait. Pra, në këtë rast, kush e zgjidhi ngërçin? E zgjidhi gruaja. Profeti nuk dinte gjë ç'është profecia, ç'është Kurani, nuk dinte, ishte hera e parë që Xhibrili po i fliste. Kështu që nuk ka ndonjë përjashtim në Islam, përkundër Zoti më ka treguar rastin e Belkisës në Kuran. Belkisa një mbretëresh tepër e suksesshme, e cila erdhi nga Jemeni në Palestinë për të takuar Sulejmanin dhe u martua me Sulejmanin. Pra, Islami nuk ka alergji nga udhëheqja e femrës. Jo, Islami thotë, nëse e bën, le ta bëj. Por mashkulli ka natyrë tjetër, ka le të themi, edhe mënyra se si është strukturuar mashkulli është këtë ndryshe nga mënyra se si është strukturuar femra. Po te kur jemi te drejtësia gjinore, për shembull, te trashëgimia, te kujdesi, mendon që i bëhet pak me hile? Nuk i bëhet me hile sepse përgjegjësia e femrës është më e pakët se sa përgjegjësia e mashkullit. Nuk e trashëgon nga përgjegjësia mbi familjen, kush e ka? Kush jep llogari për familjen? Mashkulli, burri, është ai, është shtylla e shtëpisë. Për këtë arsye dhe jepet atij më shumë. Po ne kemi zakonet dhe traditat tonë që si japin gjë fare vajzës, more. Kur po flasim ne për drejtësi, tek traditat, le të themi rurale, shqiptare është që po u martu goca s'ka gjë tek babai vet. Ndërkohë që Islami thotë jo, duhet marrni patjetër, por nuk mund të marrë sa djali. Pse? Sepse djali ka përgjegjësi shumë më të madhe për familjen se sa ajo e cila është e martuar. Ajo e ka një burr i cili kujdeset për fëmijën dhe për gjithçka. Por, po ta shohësh në shkencën e trashëgimisë islame, vetëm 3 janë rastet që femra merr më pak se mashkulli. Ka më shumë se 10 raste që merr njësoj apo më shumë se sa mashkulli. Po ne jemi fiksuar te kjo puna çunit me gocën. Pra, domethënë nuk është që Zoti do meshkujt më shumë. Absolutisht. Inna Allahu ka më i mirë ke Zoti është ai që është më i devotshëm. Mund të jetë një grua më e vlefshme tek Zoti se 1 miliard burra, s'ka lidhje. Sigurisht. Kur jemi te gruaja, po dalmi pak te temat e nxehta tek shamia. Po. Shpesh herë thonë që shamia domethënë është pjesë e kulturës arabe, nuk është pjesë e fesë, sepse ata e fejen, arabët e kanë të përzim me kulturë. Po mi, në natona që kanë pas shamia, kanë qenë arabe? Jo. Atëherë. Por tek ne është ndonë, nëse në Tereza, është arabe. Është ndonë kultura me prej fesë. Okej, nën Tereza është arabe? Jo, sigurisht jo. Mbretresha anglisë, apo mbretreshat europiane të cilat deri në shekullin Përket kulturës apo fesë? Sekond, deri në shekullin 20 cilat rinin me vello dhe nuk e shifte njëri fytyrën e mbretreshës. Kultura arabe s'ka lidhje. Pra, Zoti i Madh e ka përmendur arsyen e mbulesës, thotë që mos shqetësohen. Pra, kjo është arsyeja. Jo sa ajo që ka shami është e ndershme dhe kjo që nuk ka shami është e pandershme. Jo, nuk është kjo. Pa, kjo është pjesë e fesë apo e kulturës? Absolutisht, është pjesë e besimit. Besim. Pra, është përmendur 2 herë në Kur'an. Ti derdhin shamiat mbi supet e tyre. Pra, nuk është diçka që është bërë në një gjetje apo në një shpikje. Është përmendur në Kur'an. Çdo njeri që e lexon Kur'anin e kupton që është pjesë e fesë dhe e besimit. Nuk është kusht i fesë, pra një femër mund të jetë zbuluar, por është muslimane, është besimtare dhe mund të jetë shumë e mirë, mund të jetë shumë e devotshme, por thjesht ka lënë një detyrë pa bërë. Ashtu siç mund të ketë një mashkull musliman i cili nuk bën një nga detyrat, pa ajo mund të jetë shumë i mirë dhe mund të jetë shumë i devotshëm. Pasi në Islam ka gjë të bukur që njeriu nuk është kusht që të jetë musliman duhet të largohet nga të gjitha haramet, apo që të jetë musliman duhet i bëj patjetër të gjitha urdhëresat. Njeriu mund të lejë diçka pa bërë, por është musliman. Mund të bëjë diçka që s'duhet ta bëjë, por prapë është musliman. E rëndësishme është që mos t'i bjerë i hasha, pra mos ta mohoj. Thotë jo, s'ka gjë, nuk është koha, ne jemi në momentin që e mohon, ky është problem. A momentin që thotë, "Gjohun s'ri dot pak këtë gjë." Okej. Ky është gabim edhe kaq. Me që jemi te grot pak për relaksim momentin. Po. A është haram mi amor
burrit, gruja pas vurdën e Facebookit. Varet si sillet bashorti. Qose bashorti lën shije dyshimi. Për shembull, me çem të ta bëj këtë pyetje, inshallah e shohim bashortet tona. Ajo e misionit. Ajo e imi e di pasvurdën. Po jam ja po. Jo, jam prandaj po thash që nuk ka. Unë mendoj se kjo është raste, mendoj që ka raste që ka xhelozi në fillimet e fejesës. Është, unë mendoj që është normale, pra është simptom normal. Jo, nuk është aram. Nuk është kjesë. Absolutisht, pse edhe burri nuk do të ketë alergji pse ja kërkon gruaja pasvordin, apo edhe burri mund t'ja kërkojë. Sigurisht. Është normal. Po jo, edhe burri padyshim. A burri padyshim, a? Ja drejtësi. Ja drejtësia gjendore. E po kodën e wireless-it? Jam ja vjedh këshije, sa është haram? Po, çdo gjë që ka mrena vjedhin në fund. Sigurisht, pa e vet këshije, për shkakun pa e pyet këshije. Ja, s'bën. Nuk bën. Ja. Pas kodën e wireless-it. Ja, s'bën. Një pyetje hipotetike, Hoxh. Po. Nëse djalli do të ishte shqiptar, a i kishte ndru kumbin? Hipotetikisht. Djalli, shoqëri i Zotit, nuk ka kombësi. Dhe kjo është... Po nëse do të ketë, për shembull. Po s'ka lidhje, unë. Pse kemi shumë djaj ne dhe se kemi ndru kombin. Ne kemi shumë djaj mes nesh. Domthonë shumë e mirë kjo përgjigje jote se ne kemi shumë djaj dhe nuk ndru kombin për pse ka njerëz që shoqë puna. Po, por që shoqë puna nuk ndrohet. Bravo. Më pëlqej përgjigja shumë. Po edhe mu pyetja. Kishë mishku me blog port marketing dhe ishë mi këthi në pjesën e dytë. Po, inshallah. Marketing këthi pas pak. Jemi këthi në pjesën e port të marketing dhe bashkë me hoxën tënë të ndërruar Ahmet Kaloje. Ma bet i bukur, atë, i mirë. Relax. Edhe përgjigjet kanë shpejta, duan. Kur jemi te kjo tema, nuk pendrojmë temës, është temë nxehtë. Okay. Nëse burri do t'i vijë një situatë shumë e vështirë që të zgjidhet ndërmjet nanës dhe nusës, të grindën ato dy dhe të zgjidhet ndërmjet cilës më undo. Sipas jush, me cilën duhet të shkojë burri? Duhet ta lej nanën apo duhet ta lej gruan që të jetë me nanën? Burrat unë mendoj që duhet të kenë edhe sensin e drejtësisë. Nuk është puna me këtë duhet të shkojë. Puna është ndonjëherë e drejta ku është. Sepse mund të jetë ndonjëherë drejta me gruan dhe nona po i bjerë në qafë për shumë arsye. Po mund të jetë drejta me nënën dhe gruaja po i bjerë në qafë nonës. Pra ne duhet të shohim drejtësinë. Nëse ecim drejt, pra mbështesim të drejtën, edhe nesër nuk do të na qortojë njëri. Se unë e mbajta këtë qëndrim sepse e drejta ishte këtu. Dhe nejta me nënën time dhe i thash gruas, o me nënën o ik. Je në rregull. Unë zbulova dhe pashë nëna po ndërhynte në jetën tonë, bashkëtorë dhe nëna po i bënte le të themi padrejtësi, gruas time ku dëgjon etj. Dhe i thashë nën, o do të rish si nën, mbretresha e shtëpisë dhe na lër neve shërbëtorët e tu, ose përndryshe unë nuk do të prish këtë mrekullishëm akafal i madh i Zot, jetën time bashkëtorë me fëmijët e mi, se ti ke ato mentalitetet e tua apo problematikat e tua. Pra unë besoj se djali, nëse mban drejtësi, nuk ka asnjë lloj problemi pastaj se çfarë zgjidhje bën. Po, mund të ketë raste që shkon me gruan e tij dhe lën nonën. Nëse është ajo zullumqartë dhe bën padrejtësi, po mund të ketë raste që shkatron jetën bashkëtorë dhe rrin me nonën, qoftë me të vërtetë gruaja është duke për padrejtësinë. Nuk hyn gjëna. Po, jo, nuk hyn gjëna. Pra nuk është se ka recetë, shko këtu apo këtu. Ku është e drejta dhe ku është e vërteta? Kush ti njihesh për hoç modern kështu. Edhe rri shumë me rinin. Ka më shumë modern se sa unë. Jo. Shush, në Shqipëri sidomos për hoxhët. Nëse, dhe më thonë aty rrethin ku jeton ti, do të kishe nevojë edhe për shkollë, edhe për xhami, të ndërtoni. Cilës do t'i jepje përparësi ti? Unë mendoj që të dyja kanë një pozicion që nuk mund ta mohosh. Unë do të shkurtosha për shemb, do të ndërtosha një shkollë dhe një dhomë aty do të ishte dhomë falje, për shembull. Ose do të bësha një xhami dhe poshtë xhamis do ta bësha shkollë. Pra katin e parë komplet do ta kisha klasa shkollë dhe mbi lart do të bësha xhamin. Pra ka zgjidhje, nuk është se nganjëherë kemi on një tjetër. Mendoj. Ai kush do më gjet zgjidhje gjen. Kush e ka qëllimin e mirë gjen. Kur jemi te pomënoj te këto ndalesat edhe te këto haramat, a është haram hoj shpesh me shku pomënoj ose me shku me vizitu qendrat e masazhit? Gjo, Islami ka një parim shumë interesant. Çdo gjë që nuk bie ndesh me fen dhe me besimin lejohet që të bëhet. A bie ndesh për shembull një femër me ngjesh një moshkull? Jo, ne kemi këtu pastaj vin kufizimet. Këtu pastaj vin kufizimet. Nëse është, domethënë le të themi brenda halalit, lejohet, ama nëse ka haram, nuk lejohet.
Kështu që ai rasti që përmendet është haram i ndaluar. Burrat kanë drejt me. Po. Pa problema. Po. Na e ke çetë sensa. Jo më na shtyp gratë, jo. Kur qysh dërgova. E vëmë. Shumë mirë kjo pyetje. Pa shumë. Edhe përgjigjja është e vërtetë. Pelon këtë temë, por do të mëntem tema pak më ndihmë, pak më interesante. Okej. Okay. Kjo e dim që feja, domethënë mbjell vetëm dashuri, paqe, bashkim. Pse atë gjithë kjo përçarje, gjithë kjo urrejtje në emër të fesë? Shumë që njerëz për shembull që janë fetar janë shumë të përçarë ndërmjet vetë. Dgjoj, feja nuk do të jetë asnjëherë peng apo në gjykim për shkak të asaj që bëjnë njerëzit e fesë. Sepse varet se si menaxhohet situata. Për shembull në Shqipëri, për shembull e themi, apo në Kosovë nuk është se ka pas ndonjëherë urrejtje ndërfetare apo problematika të tilla. Në vende ku nuk menaxhohet mirë situata, një ose politikat fusin hundët në punë të fesë, ndodhin problematika të tilla, sepse intereson politikave të caktuara që ta përdorin fenë ose ti përdorin le të themi rrymat apo sektet në përplasje me njëra tjetrën. Po faktikisht kush është i mençur nuk e lejon një gjë të tillë dhe qëndron mbi çdo lloj le të themi ndërhyrje të tillë dhe nuk lejon. Fundi a fundit un mund mos pajtohem me ty në shumë gjëra, po jemi vëllezër, drejtohemi tek një Zot, falemi tek një ta xhami, pavarësisht se nuk pushim mendime. Pra ne jemi vëllezër, domethënë na bashkon neve të dyve 90% se çfarë na ndan 10%. Tani unë nuk mund ta bëj 10% shkak që të kemi le të themi urrëti ndaj njëri tjetrit apo smirë ndaj njëri tjetrit. Po, flasim, debatojmë, mund të them kjo është, ti thua nuk është, edhe mbaron historia me kaq. Pra, ne kemi në kohën e profetit Alayhis salam, njëri mendonte kështu, tjetri mendonte diçka tjetër. Dhe profeti thoshte, ky ka drejt, ky nuk ka drejt. Pra, absolutisht nuk sjell. Në momentin që ka qëllime të errta, në momentin që menaxhohet nga duart të pista apo nga njerëz cilët nuk janë të logjikshëm, apo nga njerëz cilët janë bërë vegla të shërbimeve të caktuara, atëherë kthehet feja në objekt urrëtie, në objekt ndarje, në objekt përçarje dhe fiton një tretë që është armiku i popullit tonë. Nëse shpeshherë thon skeptikët thon që nëse Zoti është mëshirues, mëshirbërës, falës, e don paqen, atëherë pse atë shumë na kërcëdon në Kur'an që do të na djegë në zjarr të xhenemit? Shifë si është puna, Zoti e donë më shumë njëriun edhe ka dashuri më shumë për njëriun se çdo gjë tjetër. Ma dje thotë edhe më shumë sa prindi për fëmin e vetë. E ke parasysh si ndodhë përshem që ne e kërcënum dhe njëherë fëmin, i themi mos se dzidz, dhe më thonë ka korend aty, ka struj që i thonë rrymë. Dhe më thonë ne po i themi mos se do të digjesh. Ose ne përshem i themi fëmis, duhet pish ilaqin. Dhe fëmia nuk don. Ç'a bëjmë ne prindrit për t'ia dhënë ilaçin fëmisë? Ç'a bëjmë? E kam me dhunë. Me dhunë e shtrëngojmë, unë i maj këmbët, grua i mban dorët, goca ja fut, për shembull, apo ja. Po ta shohësh dikush nga jashtë thotë këta po ushtrojnë dhunë ndaj fëmisë. Dhunë ndaj fëmisë, po në fakt kish nuk është dhunë, është në të mirë të fëmisë, sepse po nuk e bëri. Kështu që edhe Zoti i Madh kur i ka përmend këto efekte friksorin e Zotit, ka përmend xhenemin e tjerë e tjerë, në mënyrë që na thotë, ej, kujdes se në mënyrë që kur ti jemi në botën tjetër, mos e mos zot, po pse s'na thëti ne vëllazot që po ta bësh këtë punë ka probleme? Zoti thotë, "Kam thënë robi." Ama Zoti çfarë thotë në Kur'an? Çfarë thotë në hadithin kursi? Thotë, "Mëshira ime e ka mundur hidhërimin tim." Mëshirën time thotë, "Unë kam ndarë në 100 pjesë, një e kam lënë në këtë botë dhe 99 do të pres besimtarët në botën tjetër." Kështu që Zoti është shumë mëshirë shumë rreth tij. Sidomos tani në Ramazan që është muaj mëshirës, muaj faljes. Muaj të regjistrimit nga listat e xhenemit. Kur jemi përmendur pak më herët hadithet, kisha dashur me interpretuar një hadith, është te hadithet e përmbledhura të Buhariut dhe Muslimit, thotë kështu, po ta kisha urdhëruar dikë që ti bëj sejdë dikujt, do ta kisha urdhëruar gruan që ti bëj sejdë burrit. Po. A pajtohesh me këtë hadith? Në qoftë se nuk pajtohen dal prej feje. Qoftë se pajtohen. Pse më bëj sejdë burrit? Qoftë nuk pajtohem me hadithin dal prej feje. Kjo është e para. Kështu që e pajtohem me hadithin dhe e pranoj. Për sa i përket hadithit, hadithi është shprehur simbolikisht dhe metaforikisht. Siç i thotë, sistem, shit ta them, i ti thotë djalitat, po e bëre këtë nuk e çunim, nuk e mbir më. Pa është birë jot, vëllai, është birë jot biologjik. Pra me kuptimin më ke dal prej qefit, më ke dal prej zemre. Edhe këtu ai thotë, nëse, domethënë,
sepse çanë në femra nga njëherë nuk donë që tjetë le temi e strukturuar brënda familjes, po çfarë bën gjon nonën, gjon motrën, gjon shoqet, gjon këtë, gjon atë. Ndërkohë që familja ka komplet strukturë tjetër. Burri është përgjegjës dhe shtylla e shtëpisë, dhe çdo gjë duhet cilët në një formë konforme, të unifikuar. Kjo është arsyeja që thot ai, domethënë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, që thot po të kisha lejuar se nuk lejohet, nuk mund të ndodhi një gjë e tillë. Po të ishte lejuar, do të kisha urdhëruar femrën që të birin se është e burrë, pa me kuptimin aq konform, aq të lidhur duhet të jenë me njëri tjetrin dhe nuk duhet të jetë njëri këtej tjetri këtej. Sepse në momentin që burri dëgjon diçka dhe bën siç dëgjon dhe gruaja dëgjon diçka tjetër dhe bën siç bën, atëherë domethënë ti je i sigurt që divorci është shumë afër dhe shumë shpejt. Për këtë arsye, domethënë nuk është metaforikisht, por është simbolikisht. A ka ditë për shkak që nuk pajtohesh me ta? Nuk mund të ketë, sepse në momentin që nuk pajtohesh në Islam, pse themi në Islam? Islam do thotë ti dorëzohesh Zotit pa vënë ti kushte. Pra ne jemi bërë musliman dhe themi se mena u atana, dëgjuam dhe u bindëm. Pra nuk ka opsion dytë. Çdo gjë që është thënë nga Zoti është e vërtetë dhe e drejtë nga profeti alayhisalatu sallam. Dhe ka gjë të bukur, sepse nuk ka gjë nga ajo që është thënë Zoti apo profeti alayhisalatu sallam, që të bjerë ndesh me logjikën apo me arsyen apo edhe me natyrshmërinë. Në këtë botë që ne jetojmë, ku gratë spysin burrat e tyre, më shumë zbukurohen për tuajt sesa për burrat e tyre, a nuk është i mrekullueshëm ky hadith që i kthen vëmendjen familjes, i kthen vëmendjen burrit? Burri është gjë e më e rëndësishme në shtëpi. Burri është xheneti dhe xhehenemi i gruas. Ama njëkohësisht ka thënë, më i miri juaj është që është më i miri me bashkëshorten e tij. Dhe njëkohësisht ka thënë, gratë janë amaneti i Zotit në dorën tuaj. Pra ai ka bërë një lloj balancimi, një lloj ekuilibrimi shumë bukur mes të dyjave. Ktu thotë, ej, kujdes se burri është xheneti dhe xhehenemi i gruas, në krahun tjetër i thotë burrit, kujdes se gruaja është amanet, ta kalon Zotin amanet. Pra siç themi ne, amaneti nuk e tret toka. Femra është amaneti i Zotit, jo amaneti i babës as i xhajës, ora është amanet nga Zoti në dorën e mashkullit. Kështu që është lidh aq bukur situata, është alternuar aq mirë situata saqë nëse ne do të ecim në këtë frym nuk do të kishim sot as divorc, as problematika, asgjë. Njerëzit nga që janë larguar nga këto mësime dhe marrin mësime të tjera, normalisht gjithë secili do ta shohë jetën e vet, gjithë secili do të jetë i lirë absolut, por nuk mund të jesh i lirë absolut. Në momentin që martohesh, pritse ka familje, ka detyrime, ka përgjegjësi, ka nuk mund të jesh i lirë absolut ti si mashkull, po edhe ajo si femër nuk mund të jetë e lirë absolute, absolutisht. Pra, ka disa gjëra që kanë ndryshuar tashmë në jetën e gjithë secilit prej nesh. Nuk na çu më bash shpejt tash ku minuta. Kish bësh ku me vlogën e dytë të marketingut dhe shpjegim pjesën e fundit. Okej. Okay. Marketing themi pas pak. Jemi këthy në pjesën e fundit të emisionit bashkë me Hoxhën tonë të ndërru, Mamet Kaloja. Faleminderit shumë i shpejt përgjigje. Faleminderit. I Hoxha i vetëm që i përgjigjë ka shpejt. Zakonisht të tjerë përgjigjën mirë, po ju ka shpejt. Kjo është prej Zotit. Vëndi prej Zotit. Vëndi prej Zotit. Elhamdulillah. Mu më pëlqej shumë muhabeti me ty. Edhe mua më pëlqej. E lam pak, a unë është muajnë e bekuar të Ramazanit, Hoxhë. Për ata njerë që agjerojnë dhe gënjejnë. Gjo, a i zinjë të agjerimi? Si si është puna, ne mund të agjerojmë dhe mund të bëjmë shumë gabime. Kjo nuk do të thotë që asgjësohet agjerimi, por faktikisht nuk kemi kuptuar mirë agjerimit. Ashtu si që ndodhë një besimtar që falet, po mund të bëjë dhe gabime. Pra, profeti alayhisalatu wassalam na tha që ai njeri që nuk lën gënjeshtrën dhe mashtrimin, s'ka nevojë Zoti që tri pangrën dhe papir, pa me kuptimin, ora, për çfarë po agjeron? Pra, agjerimi është i sakt, por është i kanë rënë vlerat, nuk e ka të shkëlqimin e duhur, nuk e ka të, si më thonë, nuk është 24 karatësh, ka rënë, është bërë 10 karatësh, është bërë 8 karatësh, pra i ka rënë vlera, po jo se del pa agjerim. Për çdo mëkat që mund të bëjë njeriu, nuk do të thotë se del pa agjerim, por i ka rënë vlera, i ka rënë shkëlqimin e agjerimit. Flitet thotë që në natën e katërt ka filluar shpalla e Kuranit, ashtu? Po. Dhe unë mboj mend si fëmijë kur thëshin rënë zgjut natën e katërt se qelet havaja dhe Zoti ti plason dëshirën. Madje thonë që është e mundur edhe komunikimi me Zotin. Shef, ne muslimanët kemi gjë të bukur se komunikimin me Zotin nuk kemi nevojë me prit natën e katërt. Pra muslimanin në momentin komunikon vazhdimisht nëpërmjet namazit. Po, nëpërmjet namazit. Pra në momentin që ti thu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ti je duke komunikuar. Ti jo të hapet një link komunikimi, të hapet një kanal komunikimi me Zotin dhe s'ke nevojë për asgjë, as për hoxh,
as për mysti dhe as për kënti çfarë, direkt ti dhe Zotit. Kjo është e para. E dyta është e vërtet që nata kadrit është natë e madhe, sepse është nata në të cilën zbriti Kurani, një natë e bekuar ku punët e mira që bën njeriu shumë fishohen, sikur ti kesh bërë 1000 muaj pa pushim. Një natë që me lajket, kjo hapja e qiellit, kjo është ka diçka të vërtet në këtë, se Zoti thotë zbresin engjëjt, pra me lajket zbresin tokë dhe nuk mbetet në tokë asnjë pllëm bosh pa engjël, pa melek, madje edhe vetë Xhibrili zbret natën e Kadrit. Dhe kjo që thua ti ka një të vërtetë mes se profeti Alislam thotë, ai njeri që e kalon natën e Kadrit me lutje, me namaz, me besimin në Zot dhe duke shpresuar shpërblimin e tij, Zoti do t'ia falë gjunat që ka bërë më përpara. A di saktë nota kodrit? Tani ka mendime. Po, ka mendime dhe mendime. Për shembull, mendimi le të themi që është më dominant, le të themi në pjesën e Turqisë, në pjesën e Evropës, në pjesën në një pjesë mirë të botës islame është nata e 27. Pra, dita 26 e Ramazanit, nata e 27. Ndërsa ka mendime të tjera, pastaj të ndryshme. Unë mendoj që nata e kadrit duhet kërkohet në 10 neçin e fundit të Ramazanit, sepse profeti Alislam ta kërkojnë në 10 neçin e fundit të Ramazanit, kërkojnë në netët teke, kërkojnë në netët çifte. Domethënë më e drejta mendoj unë dhe më sakta, po ti analizosh hadithën se ndoshta edhe koha nuk na lejon, është që ne 10 neçin e fundit të Ramazanit ta mendojmë çdo natë si natë kadri, se padyshim që do ta qellojmë. Po John, falenderoj shumë për intervistën dhe për mundësinë që na dhosat. Faleminderit shumë. Shpresoj të takojmë në studio në Prishtinë tek unë. Inshallah, me shpresë Zotit. Një mesazh për gjithë shikuesit. Uroj që ky Ramazan të jetë mëshirë dhe përmirësim për ne, në shpirtin ton, në veten ton, po edhe përmirësim në raportet tona familjare, të harrojmë ato merit, të harrojmë ato zemërimet mes njëri tjetrit, të bëjmë halal njëri tjetrit, se duke falë njëri tjetrin do të na falë edhe neve Zotit. Me neve sonë të hëgjë, Ahmed Kalloja. Faleminderit shumë për intervistën. Sot është shumë. Faleminderit. Natën e mirë, themi shikuesve, kaq ishte për sonte.